qeveria nuk tërhiqet nga projektligji kundër medjave të njohur ndryshe si paketa antishpifje. Edhe pas kritikave të shpeshta të OSBE-s dhe përfaqësuesit për lirinë e medias Harlem Desir, që i bën kryeministrit Rama mbi ndryshimet ligjore të propozuara në muajin korrik, qeveria nuk i ka marrë parasysh duke dërguar në kuvent pothuajse të njëjtin variant. Edhe në projektligjin e ndryshuar së fundmi të siguruar nga News 24, qeveria sërish i jep të njëjtat kompetenca autoritetit të mediave audiovizive, të cilat ushtrojnë funksionin e gjykatës për shkeljet e pretenduara nga mediat online. Kështu, nëse i referohemi ndryshimeve të fundit përveç gjobës që mund të vendos në rast të shkeljes së ligjit nga ana e mediave, është sërish AMA ajo që vendos për pezullimin e përkohshëm të licencës deri edhe në heqjen e saj subjekteve mediatike. Në projektligjin e ri që është paraqitur për shqyrtim në komisionet parlamentare, vihet re se do të jetë sërish AMA ajo që do të vlerësojë shkeljet e kryera nga mediat sipas saj të cilësuara vepra penale, duke përdorur parimin e proporcionalitetit. Në marrjen e vendimit sipas shkronjës sa të kësaj pike, AMA pasi dëgjon ofruesin e shërbimit të publikimeve elektronike dhe nëse është e mundur, autorin e përmbajtjes së publikuar, vlerëson shkeljen e kryer në raport me cënimin e së drejtës së lirisë së shprehjes në përputhje me parimin e proporcionalitetit. I vetmi ndryshim në projektligjin e ri është pika ku mediave u jepet e drejta për të ankimuar vendimin e AMA-s në gjykatë, por pavarësisht ankimit në gjykatë sipas ligjit të ri, nuk pezullohet vendimi këshillit të ankesave. Edhe masa e gjobave që AMA mund të vendosë ndaj mediave është pothuajse e njëjtë si në projektligjin e mëparshëm, duke e lënë atë në gjykimin e këshillit të ankesave pranë AMA-s. Siç duket, edhe në draftin e ri të korrigjuar, qeveria ka shpërfillur të gjitha kritikat e organizatave ndërkombëtare për një ligj që shkel të drejtën e fjalës së lirë, duke i dhënë fuqinë gjykatësit, një organi rregullator të mediave, drejtuesi dhe anëtarët e së cilës zgjidhen nga shumica parlamentare.